Duke qenë se jemi pak muaj larg qershorit ku nisin edhe provimet e maturës shtetërore që janë le të themi bileta për ndjekur studimet e universitetit, ekspertët e arsimit kanë gati edhe të rejat risit që do të ketë këtë vit procesi i provimeve. Janë mira maturant, testet do të korrigjohen më shpejt dhe këta maturant do të kenë diplomën e tyre të maturës në datën një korrik në duar. Ndryshe nga vitet e tjera, disa nga risit lidhen me mënyrën e korrigjimit që nuk do të jetë më manuale ashtu si ka ndodhur vitet e kaluara ku për disa ditë grupet e vlerësuesve korrigjonin testet, ndërkohë që një tjetër risi, duke qëndruar këtu, është rritja, lajmi mirë, e pragut kalueshmërisë nga 20 në 25% pikëve. Por si do të aplikojnë këto ndryshime, do të ketë rregulla të ashpra sa i takon maturantëve që pritet zbatohen pikërisht këtë vit edhe për çdo gjë që i prek ata, flasim sot në program me Rezana Vrapin që është drejtoresha e qendrës së shërbimeve arsimore me cilën diskutojmë shpeshherë dhe gjithmonë sa herë bëhet fjalë për provimet e maturës shtetërore. Mirëmëngjes, mirë se vjen në program. Mirëmëngjes. Mirë se na erdhe Rezana dhe nisim me ndryshimet që nisin me korrigjimin në fakt, që nga vjet nisi metoda elektronike të korrigjuarit, po si do tjetë këtë vit? Atëherë në vjet, për herë të parë, aplikuam për pyetjet me alternativa, korrigjimin digital, elektronik, që do të thotë nuk u korrigjua nga specialistët e vlerësimit, pra mësuesët që ne i kemi bashkëpunëtorët tanë, por u korrigjua përmes teknologjisë. Kjo uli në fakt kostot, rriti shumë besueshmërinë, për arsye sepse gabimi njerëzor nuk ekzistonte më, dhe nga ana tjetër lehtësoi disa nga procedurat tona në procesin e vlerësimit. Ne duam ta shtrim këtë vit, jemi duke punuar shumë fort, besoj se do ta finalizojmë. Edhe korrigjimin e pjesës tjetër të pyetjeve me zhvillim që i quajmë ose pyetje ku nxënësi e shkruan përgjigjen, bën një sqarim që nuk është se edhe këto pyetje do të korrigjohen nga kompjuteri, këto pyetje do të korrigjohen nga vlerësuesit, por përmes kompjuterit, që do thotë ata nuk do ta prekin testin me dorë, por do të korrigjojnë përgjigjet pyetjet të caktuara në një grup të caktuar testesh. Pra një korrigjues do të korrigjojë një pyetje, një korrigjues një pyetje tjetër në 5.000, 10.000 maturantë. Pra korrigjuesi nuk e shikon më testin fizik në dorë, sepse ato do të skanohen, dhe do të shikojë vetëm në ekran përgjigjen për një pyetje për cilën ai do të edhe do të trajnohet, sepse vetëm atë pyetje ose një grup pyetjesh do të korrigjojë. Tani për gjitha këto risi që ne flasim, edhe sa mirë që implementohen metoda të reja për të parë edhe efikasitetin e tyre. Ama dikush mbi gjitha që është gimnazist, edhe vit pas viti, edhe pse nuk është viti i tij, interesohet për mënyrën se si korrigjohen. Përballet me ndryshime të rrëpasëshme, mos ndoshta krijon një lloj mungese besimi apo skepticizmi tek fakti që çdo vit implementohen ne temi metoda të reja. E keni menduar edhe këtë? Gjithmonë e mendojmë, prandaj gjithë procesi kalon përmes fazash shumë të detajuara të pilotimit, të provave që ne bëjmë. Aktualisht edhe në këtë moment që unë flas, ne jemi duke e pilotuar si proces. Gjimnazisti nuk ndryshon asgjë. Ai do të vazhdojë të bëjë testin në klasë, do të punojë në letër, nuk është se forma e re ndikon tek ai drejt për drejt në ditën e provimit. Kjo ka të bëjë me procesin, me një lloj standardizimi që ne kërkojmë, që të mbajmë të njëjtën masë korrigjimi për gjithë gjimnazistët, që ta kemi të tërë procesin më të kontrolluar, me idenë që të rritet shkalla objektivitetit në korrigjim, besueshmëria dhe të ulim sa më shumë shkallën e subjektivitetit. Për arsye sepse pyetja, domthonë korrigjuesi nuk do ta di se kush e korrigjon i dyti. Asnjëherë në asnjë moment ai nuk do ta di se pikët që ai ka dhënë nga cili person tjetër do të konfirmohen, sepse do të vazhdoj që tjetë korrigjimi i dyfisht. Domethënë ne duam maksimalisht të garantojmë një proces i cili është teje transparent dhe shumë i besueshëm. Ndërkohë, pyetjet e hapura që ndrojmë këtu, se okay, pyetjet me alternativa apo pyetjet që janë specifike kanë mënyrën e tyre të korrigjimit edhe jemi në rregull me këtë pjesën. Si do të kryhet procesi nga vlerësuesit për pyetjet e hapura kur kërkohet shtjellim, analizë? Atëherë, në testin e maturës ka një grup të caktuar pyetjesh që në fakt i takojnë nivelit lart. Janë pyetje ku kërkohet interpretim, ku kërkohet argumentim, thellim, interpretime, krahasime të tjera. Janë pyetje të cilat në fakt në total nuk shkojnë më shumë se sa diku te 6-7 pikëshi.
në gjithë tesin e maturës, se duke sigur ka shumë të tilla, në fakt nuk janë shumë të tilla, sepse dhe niveli i lartë është rreth 20% në gjithë tesin, 20% e pikëve. Por këto janë pyetjet të cilat ne synojmë të korrigjojmë përmes korrigjuesve që kanë nivelin më të lartë të korrigjimit, domethënë të saktësisë. Prandaj është edhe kjo forma e re që të bëjmë një lloj diferencimi edhe midis grupeve të korrigjuesve. Patjetër që ata kanë një orientim mbi mënyrën se si e korrigjojnë këtë lloj pyetje, pra ne kemi një skem orientuese, jo shtëruese, dhe këtë duhet të saksoj vetë tek maturantët, se ata mendojnë që skema e vlerësimit që ne hartojmë është finale. Në fakt nuk është e tillë. Ajo thjesht orienton korrigjuesin se si të shpërndajë pikat në një përgjigje. Kështu që në këtë moment kur ata janë të qartë se si nga ana cilësore do të vlerësohet kjo pyetje, nuk ka vështirësi. Tashmë matura ka filluar që në 2006-ën, grupet janë konsoliduar shumë në vite dhe gabimet që ne i quajmë njerëzore janë ekstremisht shumë të vogla. Për më tepër është mësuar edhe nga gabimet e mëparshme apo nga mënyra se si ka shkuar procesi. Gjithmonë. Çdo precedent që i vlen vet sistemit. Në përgjithësi ne i verifikojmë edhe momentet kur kemi patur luhatje në vite. Dhe po ju them që të paktën ka rreth 4-5 vjet që gabimet njerëzore janë shumë pakta. Jashtëzakonisht shumë. Domethënë në një test mund të llogaritë diku te plus minus 1 pikë, por jo më shumë, sepse ka një kompensim brenda testit në korrigjim nga korrigjuesi. Gresara e përmendte pak më parë edhe te përgjigja në lidhje me grupet e vlerësuesve apo të korrigjuesve. Si është menduar? Janë ata trajnuar, janë të mjaftueshme kapacitetet qoftë në njerëz po edhe në infrastrukturë? Atëre ne kemi bashkëpunëtor, korrigjues, mësues në fakt të gimnazit, të cilët i kemi marrë që në 2006-ën. Sigurisht gjatë viteve ata janë kanë lëvizur, janë larguar, kanë ardhur të rinj, një pjesë edhe dalin në pension, një pjesë edhe largohen për arsye të tyre, por ka një proces shumë strikt të përzgjedhjes së korrigjuesve, ose ne quajmë më saktë vlerësues të maturës, ku ata duhet kalojnë përmes një procesi certifikimi. Pasi bëhet përzgjedhja e tyre me dosje, që do të thotë duhet të kenë minimumi 5 vjet në arsimin e mesëm, ne nuk kemi asnjë korrigjues që jep mësim në arsimin nënvjeçar. Dhe ata që janë dosjash me kriteret për të qenë shumë strikte, dhe më pas ata kalojnë në trajnimin ton dhe bëjnë një test. Dhe testi konsiston në korrigjimin e një modeli përgjigje nga ana e maturantëve, pra një test real i plotësuar. Dhe nëse korrigjuesit që janë trajnuar gabojnë në korrigjim, ne nuk i marrim. Ky është filtri i parë, ata janë certifikuar, kanë një certifikat nga Qendra e Shërbimeve Arsimore dhe momenti i dytë është kontrolli që ne ushtrojmë gjatë ditëve. Edhe me metodën e re që ne duam të fusim, filtri do të jetë shumë i fortë dhe nëse një korrigjues, po themi, ka luhatje gjatë procesit, ne e largojmë. Ai nuk është më pjesë e grupit. Ata e dinë këtë pjesë se sa strikt jemi dhe mundohen të jenë shumë korrekt për arsye sepse nuk është edhe shumë e mirë profesionale nga ana e tyre që të largohen nga një proces ku ata realisht e kanë edhe një lloj kënaqësie kur vinë dhe korrigjojnë. Kështu që nëse ne ju themi që okay, gabimet tuaja janë të tilla që ne nuk mund të vazhdojmë punën me ju, dhe sigurisht është edhe çështje e sidrës profesionale. Kështu që ata janë ekstremisht shumë të kujdesshëm sepse din penalitetin që kanë nëse gabojnë. Gabimi njerëzor me kalimin e viteve në korrigjimin e këtyre testeve ka qenë minimal, ka qenë ulje vit pas viti dhe sa mirë për këtë. Ama në momentin që një maturant do të ketë një ankesë lidhur me rezultatin e korrigjimit, ka drejt ta bëj, si funksionon? Çdo maturant ka drejt të marrë një fotokopje të testit. Madje këtë vit ata mund ta kanë një lehtësim të procedurës, sepse nëse vitet e kaluara ata e kërkonin përmes shkollës dhe zgjati shumë si procedurë, këtë vit përmes portalit Albania, ata mund ta kërkojnë në kohë reale dhe t'u shkojë përmes emailit testi i skanuar nga ana e Qendrës së Shërbimeve Arsimore dhe ne kemi shkurtuar një procedurë ekstremisht shumë të zgjatur. Kështu që çdo maturant mund ta kërkojë edhe për qejf, madje do ta ketë testin e korrigjuar. Edhe që ka dalë më i miri mund. Patjetër, ne ka maturant që kanë marrë maksimale, duan për kënaqësinë e tyre të kenë testin e maturës. Ajo është e drejta e tyre. Se jo, nuk do të ishte keq. Ka shumë të mirë që të cilët e kanë kërkuar se kanë për dëshirë ta kenë si kujtim. Ndërkohë për pjesën tjetër, të cilët kanë patur ankesa, patjetër ata i drejtojnë qendrës shërbimeve me pretendimet që ata kanë. Një pjesë e tyre edhe kanë ardhur në zyrat tona. Ne kemi pritur një nga një të gjithë për të sqaruar mënyrën e korrigjimit. Do të them që të paktën ka, nuk e di sa vite,
3-4 vjet që ne nuk kemi bërë lëvizje në rezultate, për arsye sepse nuk kemi parë që të ketë gabime në korrigjim. Mm-hmm. Por sa ata mund të kenë pretendimin, por ka një gjë, përgjithsisht maturantët vinë me një pyetje konkrete dhe thonë, ja si kemi korrigjuar, ja si është Chelsea. Kërkon e shikojmë të gjithë testin, nga fillimi deri në fund. Dhe sepse kjo është si procedurë. Dhe nuk ja u them me garanci të plotë që ne nuk është se kemi patur, thash korrigjuesët në vite janë shumë të kujdesshëm, edhe për shkak penaliteteve, për shkak të korrektesës së tyre në korrigjim, kështu që në lidhje me gabimet teknike pastaj që mund kemi patur çështje vendosjes gabim barkodesh dhe një test i një maturanti ka kaluar një maturanti tjetër që dhe këto kanë qenë raste shumë sporadike përgjithsisht janë bërë verifikimet. Patjetër dhe çdo maturant pastaj ka marrë testin që i takon pikët e testit të tij. Është qartë. Dhe lajmi i mirë në ndryshimin në risi kësaj here është edhe pragu i kalueshmërisë që është rritur. Pragu i kalueshmërisë mbas kaq vitesh u rrit nga 20% në 25%, që do të thotë tashmë maturantët duhet marrë 25% të totalit të pikëve, pra nga 60 pikë 15 pikë jo 12 siç ka qenë vitet e tjera që të quhen kalues. Sigurisht synimin i të gjithëve ne, qoftë në qendrën e shërbimit, qoftë në Ministrinë e Arsimit dhe gjithë komunitetit të arsimit, është që të meritën e pragut ne të kërkojmë më shumë nga maturantët për të qenë kalues. Pra, ky minimumi duhet të rritet pak. Patjetër që 25% nëse e shikon kështu duket, okay, 15 pikë. Të çështja është çfarë janë këto 15 pikë? Cilat janë kompetencat që ata duhet përmbushin ose aftësitë që duhet shfaqin në test që të quhen kalues. Sepse është një gjë të thuash 15 pikë dhe është një gjë tjetër të thuash çfarë nuk kupton 15 pikësh. Atëherë për këtë arsye ne kemi specifikuar dhe këto janë bërë publike tashmë në faqen e QSHA-s, faqen zyrtare të internetit, e gjithë lista e kompetencave, të cilët maturantët duhet i përmbushin për të quhetur kalues. Këto janë orientuese jo vetëm për ta, por edhe për mësuesit që punojnë me nxënësit çdo ditë në shkollë. Gjithsesi unë bëj me dije që për maturantët që janë të notës 6, 7 apo 10 nuk ndryshon absolutisht asgjë. Bëhet fjalë vetëm për fashën e atyre që janë në minimumin e kompetencave të tyre. Dhe është normale që pas kaq vitesh maturë shtetërore ne të kërkojmë që ky prag të rritet, sepse ka të bëjë me rritjen e cilësisë. Domethënë kërkojmë pak më shumë, jo një minimum 12 pikësh, po 15 pikë. Dhe të shpresojmë që të rritet cilësia në total, që edhe maturantët ta kenë më të lehtë, pse jo që ta përmbushin misionin. Ato janë kompetenca që ata i kanë bërë gjatë viteve, nuk është çështja se ne i vendosëm për herë të parë. Ata janë thjesht ne kemi kërkuar që nga ky minimum të shtohet edhe pak më tepër, si thua edhe 3 ose një grup tjetër kompetencash. Rregullat e ashpra sa i takon zhvillimit të testit maturës. Cilat do të jenë këtë vit? Si do të funksionojnë? Ka rregulla treja apo çfarë? Janë shtuar dy rregullat le të themi të reja që kanë të bëjnë me administrimin. Që do të thotë që nëse një maturant tashmë kapet me celular, nëse vitet e kaluara ka qenë, sepse gjithmonë ka qenë rregulli i ndalimit të maturantit i cili ka një celular në dorë, ne në QSHA kur na vinin testet me proces verbal dhe shënonte si për kapur me celular, direkt ato, as i hapnin fare, as i korrigjonin, direkt merrej rezultati zero. Tashmë nuk mjafton kjo. I sekuestrohet celulari tani? Jo. Ne do ti kapësh aty ku i dhëm, merrin celularin. Atëherë këtë vit ideja është që ai do të përjashtohet komplet nga i gjithë procesi, nuk do të hyn asnjë vjeshtë dhe do të bëjnë, si thua, pushim një vit. Atë vit. Që do të thotë duhet vinë në qershorin tjetër. Vitin tjetër. Dhe nëse kanë ngelur, po them, janë kapur me celularin provimin e parë, nuk kanë drejt të hyn asnjë nga provimet e tjera. Kështu që shpresojmë që vjen tjetër mos të vi me celular më të rrjedhë. Çështja është që ju kur të kapen në sallë, po edhe nëse kapen te dera momentin që kontrollohen, për sa kohë ty të thonë që nuk do të hysh fare në oborin e shkollës me celular, edhe aty ata do të përjashtohen. Kështu që ata nuk duhet të lejohen, nuk duhet ta vendosin veten në këtë lloj situate. E dyta është vetë drejtuesit e shkollës duhet të bëjnë një lloj certifikimi të mjedisit, mbajnë përgjegjësi drejtorët me gjithë stafin në lidhje me nëse në diku në një cep të shkollës mund të jetë fshehur një celular, pra është përgjegjësia e drejtuesit që të bëjë verifikimin, e të thotë mjedisi është i pastër. Pas ka të bëjë edhe me disa rregulla tjera që kanë bënë me administrimin, ku do të merren individ të cilët janë ose kandidat për dënë licencën e mësuesit, praktikant pra, të cilët
duke qenë që janë lehtë konfliktit interesit, nuk janë pjesë arsimit akoma. Ata janë të rrept aqsa duhet sepse sa i kanë hyrë. Ne shpresojmë që të jenë, duam të kemi një efekt më të mirë të gjithë këtyre masave të tjera, do jenë në oficerët e sigurisë. Pra ministria ka synon që të ketë një lloj standardizimi shumë më të fortë, një lloj kontrolli shumë më të fortë në mjedisin e provimit. Ideja është që çdo maturant ka një test përpara të marrë dhe ta plotësoj, dhe të marrë rezultatin mbi bazën asaj që i takon. Kaq e thjeshtë. Dhe ky rezultat mos ndikohet nga faktorët e jashtëm. Absolutisht. Nezana Vrapi, faleminderit që ishe këtu mëngjes me ne. Drejtoresha e qendrës së shërbimeve arsimore për të dhënë më shumë detaje rreth maturës që vjen ndaj nga qershori, po ju e dini që qershori vjen shpejt.